Pas koncertit të mbajtur në Korçë, riktheu edhe një herë në sken dirigjenti i njohur Eno Koço vjen edhe në Tiranë. Me stinguve të notave që ka lidhur edhe jetën e tij, Koço kujton nisjen e këtij rrugtimi si violinist e më pas kalimin në dirigjent dhe muzikolog. Por gjatë karrierës së tij artistike nuk kanë munguar as vështirësitë. Nuk isha në një violinist që të shkëlqenja, do të them, më jua punova në opera 6 vjet si violinist atje edhe. Më vonë faza e dytë ishte faza e dirigjimit. Dhe me atë morë, pasën në jetë e zhvillova shumë atje dhe ku largova për vite të tëra në Angli, edhe atje e zhvillova këta uber dirigjente një orkestre të madhe atje dhe pasën me orkestre. Kështu me një fjalë, ky profesioni i muzikës klasike, ky më ka ndihmuar si për të marrë për shtigje në jetë. Faza tretë e jetës ka qenë me libra, atje gjeta vetë vetën. I lindur në një familje artistësh, për Eno në sfidë ruajtja e mbiemrit dhe ecja në gjurmët e Teftës dhe Kristos. Muzikanti, edhe pse i ka humbur në moshtër e prindrit, i ka patur gjithnjë pikë referimi dhe udhërrëfyes jetë. Kia e tyre, veçanërisht e nënës, është si një punë engjëlli mbrojtës, se di, më ka shoqëruar gjithë jetën dhe kur kam pasur kështu vështirësi, domethënë gjithnjë. Edhe sot më thonë më shumë unë ti e djali i Teftës. Sa unë, domethënë me 80 ai ku 37, unë vazhdoj të jem djali i saj. Ky rikthim i Eno Koços vjen në 80 vjetorin e lindjes së dirigjentit.